në vizit të kampioni botëror në karate, Enver Idrizi dhe bashkadetarin Javid Gashi. Enveri dhe Javidi në Düsseldorf të Gjermanisë na kryuan atmosferë dhe ambient të paharruar, të cilën e sjellin para ekraneve tuaja televizive. Përshëndes gjithë dashamirët. Përshëndes gjithë bashkëdhëtarët me, ju përqafoj shumë, ju du, ju këm dasë të erë. Përshëndes gjithë shqiptarët, ku gjingën, si në Gurbet, si në Kosovë, si në Macedoni, si në Malzi, une për ta jom. 6 qershor e hën ora 19:15 minuta. Autori emisionit, Sami Ademi.